Izraeli rrezikon të përfshihet në një luftë të re kësaj here me Iranin. Ushtria amerikane konstaton lëvizje të trupave brenda Iranit, ndaj dhe Washingtoni ka vënë në gatishmëri trupat në rajon për të mbrojtur Izraelin. Rreziku që Izraeli të përfshihet në një luftë me fqinjet në lindjen e mesme arrin kulmin për të parën herë në 5 dekada. Mediat ndërkombëtare bëjnë të ditur se Izraeli ashtu edhe Irani po përgatiten ushtarakisht për të përballur me njëri tjetrin, pasi Teherani ka gati hakmarrjen për sulmin e 2 prillit që Izraeli kreu ndaj kompleksit diplomatik iranian në Damask. CNN citon burime pranë ushtrisë amerikane që konstatojnë lëvizje të shumta të trupave ushtarake iraniane pranë kufive të këtij vendi, përfshirë dronët dhe raketat me rreze të largët veprimi. Burimet thonë se nuk është e sigurt nëse këto lëvizje lidhen me përgatitjet për luftë nga Irani, pasi ato mund të jenë edhe fuqizimi mbrojtjes vendase nga frika e të tjera goditjeve izraelite ndaj objektivave iraniane në rajon. Ndërkaq, edhe Shtetet e Bashkuara po përgatisin forcat që kanë në rajon. Si shkruan e përditshmja Wall Street Journal, luftanitë amerikane kanë marrë urdhër të jenë të gatshme për t'u kundërpërgjigjur çdo sulmi të mundshëm iranian ndaj Izraelit. Të premten presidenti amerikan Joe Biden i bëri thirrje Iranit të mos ndërmarrë asnjë sulm, pasi në të kundërt Shtetet e Bashkuara do të mbrojnë aleatin e tyre.